Shqipëria prodhon sasinë më të madhe të bimëve mjekësore aromatike. Sherebella mban vendin e parë për prodhimin dhe eksportin në botë, ku vetëm në SBA 65% e tregut furnizohet nga vendi ynë. U deklarua në asamblenë e 10 të industrisë bimëve mjekësore aromatike. Edhe pse Shqipëria ka prodhimin më të madh të bimëve mjekësore aromatike, vetëm 1/3 atyre arrin që të grumbullohet dhe të përpunohet. Drejtori i USAID-it në Shqipëri, Markus Johnson, shprehet i kënaqur që numri personave që po merren me kultivimin e këtyre bimëve mjekësore vjen në rritje nga viti në vit. USAID ka pranuar që në fillim që të punoj me këtë projekt për të rritur cilësinë e paketimit dhe të grumbullimit të bimëve aromatike mjekësore në Shqipëri. Sot janë mbi 150 antare, nga të cilët 30 eksportojnë rregullisht. Ne do të vazhdojmë të japim mbështetjen tonë për këtë sektor, që Shqipëria të ketë mundësi ta zhvillojë atë sa më shumë. Zëvendësministri i Bujqësisë Jani Babi është shprehur se të gjithë këta kultivues do të kenë mbështetjen e kësaj ministrie. Ministria jon e mbështet këtë ndihmë që japin, që jep USAID-i në dy drejtime, në rritjen e cilësisë dhe në rritjen e gamës së bimëve medicinale. Vitin e kaluar për herë të parë USAID dhe AAC Lushnja ka bashkëpunuar për të rritur një bim të re, stevia, e cila ka kërkesë në rritje në tregjet e reja në Shqipëri, rajone më gjerë. Nga kjo bim mund të kultivohet sheqeri, e cili shërben edhe për diabetikët, pasi nuk kalon në gjak. USAID mbështet këtë sektor edhe për faktin se mund të punsohen shumë njerëz në zonat rurale, ku aktualisht figurojnë rreth 100.000 të punësuar. Për bimët mjekësore?